Drenița. Prei cele de Andrenița. Corotițe olt. Deci tu para bicicletă. Ce capă bani Priștin? Punoi. Punan, ce ca? Gazetar. Gazetar. Cu punan? Balkoni pikim. Sa loj me i kesh krusat? Një 10 se veca kom njësë orarit. Një 10 se veca e ke njësë orarit. E qka doli tash në pauza? Pauza po. 5 lojmet kryesore, prej 10 dhe 5 lojmet që i ke shkru. Mundësia rëstimit një personi prej gjukatës speciale. Një? Sport vetat më rishi që me gjithat nuk kam me konë me komtarën e Kosovës. Dë? Ma shumë nështë të zgonë e u. E kretë mi kallë tu? 5. 5. Tjetër ke... Tash më gudohin e lojmet, do me thonë raporti 24 orë që i kishë për gësë. Okej, okay. 4? Edhe... Se her sport, her kështë një lojmë, a vëllin. Edhe ke... Tash e s'pon kujtohin për momentin krejt, vish. Ajde pe lujnë anë loj. Ajde pe lujnë anë loj. E ki mundësin me lujt një loj, kjo është topi për ty. Qka do është me bo është mbaje ashtu, edhe do të me lëshu me të majtën, me kapë, me djathën, me lëshu me... Do të thotë... Me një kato e ki 30 sekunda, 50 herë do të me bo. Për 30 sekunda? Po, për 30 sekunda, hajde se ti kështë... Për 30 sekunda, hajde provo, pa, se kjo është, atin kjo është... 30 sekunda. Atin qka është, kjo është pesh e mirë. Po, unë mu po ma mermenja, zgudzon... Vesh pak, se i kemi veç edhe një minut dherim përfundim të krejt emisionit, kështu që te i ki 30 sekundat e para fundit i ki te. A një gati? Njerë me djathën, njerë me të majtën, vesh t'i bojmë qëto qëto, 1, 2, 3, shkojmë. 1, 2, një me hek, oke gulash. Gulash. Shoko jam. I volejbolit, këtë futbolit. Lejforet, mos ma ofendo topin, se qëre, e qasë në këllic me njere. Shoko jam, on e di që te ki laptop, kështu që e ki këtë stiker për me vendos laptop, edhe këtë tjetër në qërim dema, edhe i ki kujtem gjithë. A më premë tanë që kimi vendos?